Shqipëria është vendosur që mos të dorëzojë regjimin e Teheranit iranianët e Mek në Manc, edhe pse e paguam me sulmet kibernetike ndaj sistemit shqiptar. Kryeministri Edi Rama ndërkohë i kërkoi iranianëve që jetojnë në Manc që të mos bëjnë politikë duke përdorur Shqipërinë si platformë. Ai foli në një aktivitet të organizuar në SBA për kontributin dhe vlerësimin e Shqipërisë dhënë për strehimin dhe mbrojtjen e hebrejve. Bigger and stronger European countries. Vende më të mëdha e më të forta europiane nuk deshën t'i ndihmonin dhe ne paguam një çmim të shtrenjtë për mikpritjen për ta pasi regjimi totalitar i Teheranit u angazhua në një agresion kibernetik masiv kundër Shqipërisë, i cili synonte të zhdukte gjithë infrastrukturën tonë digjitale të shërbimeve publike. U detyruam t'i kundërpërgjigjeshim sulmit brutal të regjimit iranian duke ndërprerë marrëdhëniet tona diplomatike dhe duke përzënë personelin e tij diplomatik nga vendi ynë, por e përsërisë iranianët në Shqipëri janë besën tonë, ashtu siç kanë qenë hebrejt gjatë luftës së dytë botërore dhe Teheranit do i duhet ta flej mendjen sepse nuk ka shanse që t'i dorëzojmë ndonjërit prej tyre regjimit. Nga ana tjetër, ne nuk inkurajojmë miqtë të strehuar tek ne në asnjë aksion politik që përdor si platformë Shqipërinë. Për kryeministrin Rama, Hamasi është një nga shëmbulltyrat më të këqija në botë dhe se bota duhet të jetë e bashkuar në luftën ndaj terrorit. Ai theksoi se armpushimi është i nevojshëm për të dhënë fund vuajtjeve të civilëve, por pa lirimin e pengjeve, vetëm inkurajon Hamasin. Shqipëria ka votuar më shumë se njëherë në Kombet e Bashkuara për armpushimit të menjëhershëm, por ndërkohë nuk kemi dyshuar kurrë që një armpushim i cili nuk përfshin lirimin e të gjitha pengjeve nuk është vetëse inkurajim për Hamasin. Po kështu ne kemi përkrahur për një kohë të gjatë dhe përkrahim vendosmërisht zgjidhjen përmes dy shteteve si e vetmja rrugë përpara drejt një paqe i afatgjatë, por për ne kjo do të thotë që Hamasi duhet të dalë jashtë loje dhe të krijohet një përfaqësim i besueshëm politik i palës palestineze, i mbështetur nga të gjitha vendet arabe. Duke theksuar se Shqipëria nuk dëshiron konflikte apo mërira nacionaliste në rajon, Rama theksoi më tej se aleatët strategjik janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, duke përmendur dhe shtetet e rajonit si Italia, Turqia e Greqia. Ai kërkoi partneritete më të forta me botën arabe.